Përshëndetje. Shumë faleminderit për prezencën sot në këtë takim. Në fakt kërkuam që ta mbledhim këtë takim sepse edhe kemi disa gjëra që kanë lidhje me pushtetin vendor, kryesisht një prezantimi i platformës dialogut vendor, i cili është një ndër porositë ose gjërat që vendosën bashkarisht që në Shkodër, ndërkohë gjithashtu dhe ministri i mbrojtjes kanë sinjalizuar gjëra që do të diskutonte në raport me mënyrën si kanë funksionuar emergjencat civile. Dhe Ministria e Shëndetësisë ishte një seri çështje që do të diskutonte me bashkitë në raport me shërbimin social, ndaj dhe menduam që mënyra më e mirë ishte që të takoheshin bashkarisht. Por nga ana tjetër që platforma e qeverisë vendore do jetë një mekanizëm i cili siç e diskutuam bashkërisht në Shkodër, do të na japi mundësinë që këto takime që i kemi bërë her pas here bashkërisht gjithë këtu, të kemi mundësi të bëjmë një pjesë për tyre më specifike, më targetuara dhe online. Platforma tashmë është funksionale, quhet qeverisjavendore.gov.al. Dua të falenderoj Action për mbështetjen gjatë gjithë procesit për krijimin e kësaj platforme, e cila në fakt do të na japi ne mundësinë që përveç se një seri funksione standarde si praktikat më të mira të bashkive, të cilat tashmë janë mbledhur dhe janë aty dhe bashkitë mundi konsultojnë ato që një bashki ka gjetur si një zgjidhje problem, janë në platformë për të pasur mundësi që bashkitë e tjera të shohin. Kemi gjithë thirrjet për aplikime në projekte, të cilat janë të përshëndruara si ato që janë thirrje kombëtare dhe thirrje ndërkombëtare të Bashkimit Evropian e tjera, kalendarin e trajnimeve që ofron Agjencia e Veçqeverisë Vendore, kuadër rregullator dhe vendime tip. Kemi tashmë një seri vendimesh tip për këshillin bashkiak, cilët mund bashkitë ti adoptojnë nga ty dhe ti rregullojnë sipas nevojave që kanë, apo konsultimet online për aktet që duhet konsultuar si një vendim përpara se kemi këshillin konsultativ, po këto janë të rëndësishme, por janë po themi standarde. Ndërkohë që pjesa më e rëndësishme është, siç thash, çështja e dialogut vendor, ku do të kemi mundësinë që në mënyrë periodike të kemi tryeza për të lehtësuar shkëmbimin e eksperiencave me institucionet qendrore, që do thot gjatë muajit secila bashki për ato tryeza që bëm dhe në Shkodër, që do thot bujqësinë, infrastrukturën, financat, mjedisin, turizmin, pronat, shëndetësinë, sigurinë, arsimin apo burimin mirëzore, do të ketë mundësi që të rezervoj apo të thot që do të jetë një takim të tillë me një prej ministrave, do të kemi mundësi ta bëjmë këtë takim virtual online në një periodicitet caktuar sipas nevojës për atë problem, në mënyrë që në vend që të bëjmë takime të mëdha, të kemi mundësi të bëjmë një takim specifik dhe të sistemuar të atyre kryetarëve të bashkive që kanë një çështje specifike fjalë që bie me shëndetësinë dhe mund të keni diskutim me ministrin e shëndetësisë një herë në muaj apo inversi, ato çështje që ministria e shëndetësisë ka me bashkitë, të ketë mundësi të diskutoj në mënyrë periodike në rrugët me platforma online që mos kemi nevojë të vim në mënyrë sistematike për takime. Sigurisht kjo s'do të thotë që s'do vazhdojmë të kemi takime me njëri tjetrin, por kur na duhet, por kjo do na japë mundësinë që të kemi pak më prakticitet në këtë proces. Gjithashtu nga takime do të kemi mundësi që të nxjerrim ato që janë detyra ose gjëra që duhet bijem dakord për të zgjidhur në të dyja palët, qoftë nga ana e bashkive që nga ana e qeverisë, dhe më pas do kemi një platformë e cila do ketë mundësi të shohim se si ka progresuar zgjidhja e atyre problemeve. Gjithashtu, sërish në lidhje dhe me atë që u ra dakord në Shkodër, elementi dytë i platformës është për jetëzimin e aseteve të pashfrytzuara që gjenden në territorin tuaj, që thot platforma do japi mundësinë secilës bashkisë nëse ka asete, siç u tha atje, shkolla, ndërtesa ushtarake apo hapësira të tjera të cilat ju mendoni që mund të rjetëzojnë, do keni mundësi që drejt për drejt në platformë të hidhni vendodhjen e asetit, një seri fotografish me mënyrën se si në çfarë gjendje është aseti, idenë që ju keni për rjetëzimin e tij, dhe kjo do japë mundësinë më pas që ne të ndjekim procesin për të parë mundësinë nëse mundet në fakt që ky aset të rjetëzohet apo të marrë një funksion specifik, duke e lidhur atë specifikisht me terrenin, vendodhjen dhe mënyrën se si do duhet të zhvillohet potencialisht. Kjo është shkurtimisht koncepti i platformës, e cila është tashmë online, është funksionale dhe secili prej jush mund të aksesoj. Janë krijuar tashmë username, password dhe për secilin bashki, të cilat janë darë tashmë me stafet tuaja, por janë dhe emrat e kryetarit, në mënyrë që të kemi mundësi të aksesoj këtë platformë. Gjithashtu ka dhe aksese të posaçme për strukturat e qeverisë, në mënyrë që ta përdorim si një mekanizëm ndërveprimi sistematik. Kjo ishte çështja e parë. Çështja e dytë që unë do doja të adresoja ka të bëjë me çështjen e legalizimeve. Ne kemi bërë tashmë një takim dhe procesi ka nisur relativisht mirë me disa pjesë teknike. Kemi firmosur pothuajse 28 marrëveshje deri sot, ishte 25 ditë, janë bërë tre të tjera. Është 28 legalizime. Një ndër problemet që mbeti pas zgjidhur dhe që kishte një diskutim mes bashkive dhe ASHK-s kishte të bënte me të drejtën që kanë stafet e bashkive
për të pasur mundësi për të firmosur ose bashkëfirmosur aktet e kontrollit në teren, në një bashkëpunim të ngushtë me AŠK-n dhe me detyrueshën e AŠK-s, kemi evidentuar një VKM tjetër e cila do të amendohet për të dhënë mundësinë të është nesër në rendite, do të japim mundësinë që stafet e bashkisë të firmosin në aktet e kontrollit në teren, duke i dhënë kështu mundësinë që bashkitë të ndihmojnë masivisht në procesin dhe praktikisht në procesin e akt kontrolleve në teren, dhe zyrat e AŠK-s të fokusohen ke procedurat e kontrollit ligjshmërisë procesit, pra që është pjesa e dytë e procesit e temi, duke facilituar në mënyrë të madhe këtë proces, dhe besojmë që nesër me kalimin e kësaj VKM-je do japim një nxitje edhe më të madhe këtij procesi në ditët në vijim, ku disa bashki, si bashkia Shijakut apo Durrësit, kanë bërë tashmë goxha progres me matjet në teren, por kjo do japë mundësi që këto matje që janë bërë deri tani të marrin dhe një formë ligjore për të pasur mundësi që të jenë të procesueshme nga pikërisht administrativ. Këto ishin dy çështjet që kisha unë nga çështja e pushtetit vendor, dhe do doja ti ftoja ministrin e mbrojtjes për të thënë çështjet që kanë lidhje me emergjencën civile. Faleminderit Arbi, përshëndetje të gjithëve. Doja pikë së pari të bëja një raport situatës së zjarreve qershor-shtator. Kemi pasur më shumë se 1000 zjarre, dhe ajo që është rëndësishme të kuptojmë të gjithë është që një zjarre na kushton afërsisht mesatarisht 50 hektar tokë e djegur dhe 50 rrënj ullinj. Fatmirësisht pa fatalitete ky sezon, por dëmet mbeten të konsiderueshme kur vjen puna ke komunitetet rurale, dhe do doja që të shtjelloja pak me ju tani disa instrumente që keni në dispozicion, në mënyrë që t'i vini në ndim të komunitetit në bazë edhe të financimeve vjetore të qeverisë qendrore. Tre janë instrumentat. Instrumenti parë ka të bëjë me menaxhimin e fondit të kushtzuar. Do doja që t'ju ilustroja pak. Fondi kushtzuar për mbrojtje civile si vjet ka qenë prej 800 milion lekësh, afërsisht 8 milion euro, shpërndarë në gjitha njësitë vendore. Kemi kryer një monitorim të mënyrës se si ky fondi kushtzuar është shpenzuar. Ç'është e vërteta, ka bashki të vogla që e kanë shpenzuar shumë mirë, dhe ka paradoksalisht bashki të mëdha me resurse financiare të mjaftueshme që nuk e kanë shpenzuar ende, dhe do ftoja të gjithë kryetarët e bashkive që të vijonit teksa jemi në fund të sezonit të zjarreve, por edhe në fillim të sezonit të përmbytjeve, ku në teren janë të gjithë ekipet tuaja që bëjnë evidencat e dëmeve, ta shfrytëzoni këtë moment sepse i gjithë financimi i fondit kushtzuar ju jep mundësinë që të vini në ndihmë të qytetarëve për dëmshpërblime. 60% e këtij fondi e keni në dispozicion për të realizuar dëmshpërblime, dhe është një instrument shumë domethënës që qeveria ka vendosur në dispozicion. Instrumenti dytë, ku do doja të kisha gjithashtu vëmendjen tuaj, ka të bëjë me projektet parandaluse në infrastrukturë për menaxhimin e fatkeqësive natyrore. Vitin e kaluar ishte një fond prej 1 miliarde 570 milion lekë të reja. Në fakt, disbursimi ka ndodhur me dy këste, një pjesë në 2023 një pjesë në 2024. Kemi vënë re që i gjithë fondi alokuar në fakt është kontraktuar nga shumica e bashkive, por mbeten ende 14 projekte të pa me kontratat të palidhura, dhe doftoja kryetarët e bashkive që të vijonin sa më shpejt me finalizimin e tyre në mënyrë që këto fonde mos të digjen, po të vendosen në eficiencë të plot. Elementi i tretë ka të bëjë me projektin e famshëm të digave. Edhe këtu kemi 14 projekte fituese, 8 projekte në fazë lidhje kontrate dhe 6 projekte në përfundim procesi prokurimi. Edhe këtu do doja një vëmendje të shtuar, sepse fondi i përbashkët digat dhe projektet infrastrukturore këtë vit ka qenë i konsiderueshëm, afërsisht 1 miliard e 800 milion lekë të reja. Dhe ne do vijojmë sigurisht që të alokojmë një fond identik edhe për vitin 2025. Risia për këtë vit, pasi në dy vitet para ardhse
kemi pasur një vështirësi në kalendarizimin e projekteve, evidentimit të tyre, analizës tyre nga emergjencat civile dhe më pas miratimi dhe financimi. Do ju japim mundësin njësive vendore këtë muaj, do bëjmë një thirje, në fakt, për projekte të reja, projekte që mund t'i keni ekzistuese. Unë kam nxitur në fakt gjatë gjithë këtyre muajve kryetarët e bashkive që të na dërgojnë projekte infrastrukture, qoftë për digat, qoftë për masa parandaluese, për kanale, për ura në zonat caktuara me vështirësi aksesi, në mënyrë që brenda këtij muaji të bëjmë thirrjen dhe marrjen e gjitha projekteve nga ju, ti analizojmë bashkë me emergjencat civile dhe me stafet tuaja dhe të bëjmë atë renditjen e cilësisë projekteve, në mënyrë që brenda tetorit, teksa jemi në proces finalizimit të ligjit të buxhetit 2025, të alokojmë fondin si vjet. Dhe kjo ju jep mundësi që të filloni punën në fakt që në dhjetor praktikisht, dhe ju jep mundësi që të përgatisni në mënyrë sa më efikase sezonin tjetër. Këto janë tre elementët ku kisha nevojë të kishim më shumë vëmendje në fakt nga stafet tona të përbashkëta, dhe besoj se resurset financiare janë, po të duhet që bashkërisht të monitorojmë më mirë zbatimin e tyre. Faleminderit. Përshëndetje të gjithëve. Edhe unë do doja në fakt që ta shfrytëzonim këtë dialog edhe këtë tryezë përbashkët diskutimesh për të sjellë në vëmendjen tuaj një instrument të rëndësishëm siç është ai i fondit social, një instrument financiar i cili garanton një bashkëfinancim mes qeverisjes qendrore dhe pushtetit vendor për të ofruar shërbime sociale në territor, shërbimet për kujdesit shoqëror, shërbimet domosdoshme për target grupe popullate që janë në nevojë. Në fakt, fondi social është një mekanizëm, një instrument financiar i cili tashmë aplikohet suksesshëm prej 5 vitesh. Ndërkohë që nëse do t'i referoheshim 5 vite më parë, në vitin 2018 ne kishim afro 27 bashki pa asnjë shërbim social, sot 61 bashkitë e vendit ofrojnë të paktën një shërbim social. Ndërkohë që kemi aplikuar suksesshëm fondin për gjatë 5 viteve, ajo që do doja unë të ndalesha ishte fakti që janë 73 shërbime të reja të ofruara tashmë në 54 bashki dhe 8 qarqe, me afro 33 përfitues nga këto shërbime. Dhe plot 581 punonjës të punësuar pranë shërbimeve sociale, qendrave sociale, shërbimeve lëvizëse, shërbimeve të integruara që ofrohen për komunitetet në nevojë. Do thoja që pa diskutim është një histori suksesi, kur flasim për faktin që bashkitë, pushteti vendor e ka patur pak në vëmendje ofrimin e shërbimeve sociale, thuajse as pak këtu e 20 vite më parë. Kështu që në këtë kuptim, angazhimi dhe vullneti për bashkët është për të vijuar dhe për të shtrirë me shërbime shoqërore në të gjithë territorin e vendit. Sipas tipologjive, ne kemi një shpërndarje aktualisht me fondin social të dhënë për 5 vite të 18 shërbimeve të integruara komunitare, kryesisht këtu kemi të bëjmë me shërbime lëvizëse për persona me aftësi të kufizuar apo personat moshuar të cilët e kanë të pamundur të aksesojnë qendrat shëndetësore dhe ushkohet në ndihmë duke u ofruar shërbime në banesë, 32 qendra multifunksionale të cilat prekin të gjithë kategoritë në nevojë duke nisur nga fëmijët tek gratë, tek personat e moshuar, tek personat me aftësi të kufizuar, para tetraplegjik, pra prekim tërë gamën e personave në nevojë, katër shërbime emergjence kryesisht për gratë viktima të dhunës apo fëmijët në situatë risku, 17 shërbime të specializuara të cilat në fakt janë aplikime në nivel qarku dhe kjo është një gjë që duhet theksuar si arritje pasi qarku mbulon disa bashki siç e dim dhe ndërkohë bëhet e mundur edhe një koordinim më i mirë i kapaciteteve dhe i forcave në dispozicion për të ofruar shërbime më cilësore si dhe dy shërbime të asistencës për të moshuar në nevojë. Ndërkohë që do doja të ndalesh e pak tek fakti që ne sapo kemi shpallur thirrjen e radhës për fondin social për vitin 2025. Thirrja është bërë publike në faqen e Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe
dhe aplikimi është nga data 25 shtator deri në 25 tetor, do të inkurajoja fort që të gjithë bashkitë të cilat nuk kanë aplikuar nga fondi social të aplikojnë dhe të cilin propozimet e tyre. Janë 15 bashki në fakt që nuk kanë aplikuar ende për gjatë këtyre 5 vite dhe nuk kanë përfituar nga fondi social, do t'i orientonim kryesisht duke patur në konsiderat faktin që ne sot kemi hartuar dhe kemi gati një hartë digjitale të nevojave për shërbime sociale, dhe gjithkush nga ju fare mirë mund të bëjë dhe një vlerësim të shërbimeve të munguara apo të nevojës për të zgjeruar shërbime sociale, kryesisht me një fokus në shëndetin mendor, ato që ne na kanë dalë si prioritet, shërbime komunitare rezidenciale për të moshuar të vetmuar, shërbime për të rritur me spektër autik dhe paaftësi mbi 21 vjeç, shërbime për gratë dhe fëmijët në situatë risku, dhe pa diskutim do t'ju inkurajoja sidomos të bashkëpunonit me bashkit kufitare, duke qenë që ato bashkit të vogla shpesh na kanë reflektuar, na kanë sjell dhe përcjell shqetësimet e tyre sa i përket faktit që është e vështirë shpeshherë që të gjenden ambientet e përshtatshme apo të gjenden figurat profesionale të nevojshme. Mirë po, duke qenë se i kemi të gjithë mekanizmat në dispozicion për të nënshkruar marrëveshje bashkëpunimi, për të bashkuar së bashku dy bashki kufitare dhe për të ofruar një shërbim të munguar, do të ishte një gjë shumë e mirë cilën do të rekomandoja fort ta bënit. Për të sjellë një shembull, ndoshta është dhe momenti, për shembull bashkia e Libohovës me bashkinë e Gjirokastrës kanë sjell një aplikim për të bashkëpunuar për një shtëpi rezidenciale për moshën e tretë me vendodhje në Libohov, por që do të i shërbejë të dy bashkive, dhe është një mundësi shumë e mirë edhe për të shkarkuar pak gjithë ngarkesën që sot ka shtëpia e të moshuarve në bashkinë e Gjirokastrës. Edhe njerë, thjesht për t'ju kujtuar, pra që deri në 25 tetor ju mund të aplikoni, deri më sot nuk kemi marrë ende aplikime, kanë ardhur kërkesa për sqarime dhe informacionet më teshme, në gjithatë do t'ju ftoja të përfitojmë nga kjo mundësi, dhe sepse jam e sigur që pikë së pari shërben komuniteteve tuaj, ju shërben ju të gjithëve për punën me komunitete vulnerabël, me njerëz që ju trokasin në derë dhe pa diskutim ka nevojë për mbështetjen tuaj. Kaq kisha, faleminderit, do t'ja kaloj fjalën tani kryeministrit Rama. Mirë, shumë faleminderit. Po përpiqem të bëj një sintezë të arsyeve të këtij takimi, edhe faleminderit që keni ardhur që të gjithë. Falenderoj në mënyrë posaçme kryetarët e bashkive që nuk janë të partisë tonë të socialiste, po janë bashkë me ne në partinë e punës. Janë katër pika me rëndësi shumë të veçantë, dhe unë duhet ta filloj nga emergjencat, sepse tani më është fakt i kohës që jetojmë, që të gjithë vendet duhet përballen në periudhën e verës me zjarre, në periudhën e vjeshtës dimrit pranverës me përmbytje. Dhe natyra e këtyre fenomeneve ka ndryshuar dhe ndryshon çdo vit. Kemi parë gjithë se çfarë ndodhi në Austri, dhe pam se çfarë ndodhi në ditët kur këtu u përmbyt Vlora në Bosnjë, ku humbën jetën shumë njerëz dhe ku dëmet dhe sipërfaqja e plagës hapur atje janë maramëndse. Ka një shpjegim shumë të thjesht për te të gjitha analizave popullore dhe tendencioze nga ana tjetër që i bëhen përmbytjeve, që ka ndryshuar komplet formacioni i rreshtjeve. Për parë disa kohësh u bë spektakolare përmbytja në Dubai, ku faktikisht në arkun e 18 orëve ra një sasi shiu e barabartë
me 4 muaj rreshi në Londër. Dhe në këto situata, është nuk ka infrastrukturë sado ekselente që tjetë, që të mund të absorboj goditjen e parë. Por, ajo që ne nuk mund të neglizhojmë, është dobësia që shfaqet në reagimin tonë në nivelin vendor, qoftë për zjarret, qoftë për përmbytjet. Dhe duke e marë tek përmbytjet, është e domosdoshme që të ketë një fokus veçantë, të ketë një fokus shumë veçantë tek organizimi i strukturës, tek trajnimi i strukturës, tek aftësimi dhe tek stërvitja e gjithë strukturës që duhet të jetë aty gati për të dalë në teren në momentin e parë të reagimit, se kur është faza e goditjes nuk ka çfarë bën askush. Por ama në momentin e parë të reagimit e gjithë struktura duhet vije në funksion dhe patjetër është e domosdoshme që pjesë e këtij procesi dialogu inovativ që u prezantua të jetë edhe mënyra se si duhet të rrisim koordinimin dhe efikasitetin e ndërveprimit me strukturat e qeverisë qendrore. Në sferën e emergjencave civile, Italia është një nga vendet e ekselencës. E keni parë vetë se çfarë lloj situatash kanë kaluar me përmbytjet edhe në shumë qytete italianë, por arsyeja pse sjell këtu Italinë është gjithë rrjeti i personave të gatshëm në momentin e emergjencës, që nuk janë thjesht personat punësuar në institucione, po janë dhe persona rezervist për atë punë në të gjithë territorin. Dhe kjo kërkon një vëmendje shumë posaçme. Dhe duke ardhur tek zjarret, ka pasur përgjithsisht një rezistencë pozitive, por ka pasur shfaqje dobësish që janë për t'u parë me sy kritik. E para, të gjitha prefekturat bëjnë një deklarim forcash. O ju e dini shumë mirë këtë. Forcash në dispozicion. Dhe ajo që ndodhë po marë dy prefektura, po marë prefekturën e Korçës dhe prefekturën e Shkodrës. Prefektura e Korçës ka deklaruar 1.491 forca dhe ka aktivizuar, kur emergjenca e shfaqur, vetëm 322 forca dhe ka kërkuar mbështetje nga forcat armatosura pa arritur të aktivizoj gati 70% të forcave që ka deklaruar si aktive. Prefektura e Shkodrës, e cila ka pasur po ashtu disa emergjenca potencialisht shumë të rrezikshme, është prefektura me angazhimin më të lartë kapaciteteve vendore dhe ka përdorur më shumë kapacitete se ato të deklaruarat dhe mbështetjen nga forcat armatosura ka kërkuar vetëm në pak raste specifike. Dhe ajo që pastaj është shumë domethënëse, është që rezultati në prefekturën e Korçës, ku forcat armatosura janë kërkuar në mënyrë të vazhdueshme dhe aktivizimi i forcave të brendshme deklaruara aty në komunitet ka qenë i dobët, pavarësisht shpenzimit të madh të energjive dhe nevojës
ose përgjigjes ndaj thirrjes për të futur forcat ndërtuesa, rezultatet kanë qenë më të dobta sesa në Shkodër. Që do thot që kjo është e mundur në radhë parë. Nuk është një shkencë dhe nuk kërkon shkencëtar. Kërkon vetëm një strukturim dhe një koordinim dhe një trajnim dhe aftësim të vazhdueshëm për këtë punë. Duhem bërë stërvitje për këtë punë. Nuk mundet dot ne të mbajmë Shqiprin pas zjarre, se është e pamundur. Por ama, nga anë tjetër, ne do të luftojmë për çdo metër katror, për çdo rrënjë pemë, për çdo rrënjë ullij që mund të shpëtohet. Dhe çfarë nuk është e shpëtueshme, nuk është e shpëtueshme. Por ama çfarë është e shpëtueshme dhe nuk shpëton për shkak të dobësive të punës dhe të koordinimit, është praktikisht një dështim që ne nuk kemi si ta justifikojmë. Dhe për këtë arsye unë i kam kërkuar ministrin e mbrojtjes që të ndërtohet një plan pune tani që jemi në fazë qetësie dhe të lutemi që mos kemi goditje si ajo e Vlorës për të konverguar të gjithë energjitë e nevojshme mes emergjencave kombëtare dhe emergjencave lokale, flas për strukturat. Dhe për të filluar me një kalendarizim të trajnimeve, të aftësimit dhe për të krijuar dhe një sistem komunikimi që tjetë një sistem komunikimi në kohën e inovacionit, kur ne po bëjmë kaq shumë me inovacionin, efikas që të gjithë të dinë kush bën çfarë dhe jo alarm, ngri telefonin, thirr njërin, ngri telefonin, thirr tjetrin, dhe po ashtu për trajnimin e të gjithë atyre që janë në për ato linja dhe hapura për qytetarët kur kërkojnë ndihmë. Më ka dërguar një qytetare nga Vlora një komunikim me linjën e hapur. Ai komunikim do të ishte korrekt në qoftë se do të ishte një situatë ku qytetarja kërkonte një shpjegim për një burokraci në ditën për diell. Kjo. Ndërkohë që linja e hapura të komunikimit në ato momente janë dhe linja solidariteti, këshillimi, qetësimi, përkujdesje, për të qëndruar afër personit që po të merë që është deri në gjunjë me ujë, brenda shtëpisë. Pra, edhe në këtë aspekt duhet bërë punë. Dhe po ta lidh tani këtë me faktin që ne kemi bërë një ndryshim rinjësor në qasjen ndaj shërbimeve sociale në bashki, dhe kemi vendosur në dispozicion fonde nga qeveria, dhe ka bashki këtu, që nuk kanë marrë një kokër legu, dhe nuk kanë ngritur akoma shërbimet që mund të kishin ngritur me paratë që janë në dispozicion, se nuk kanë bërë një projekt dhe nuk kanë qarë kokën, kjo pastaj është në kufite skandaloze. 33.000 persona sot shërbehen fal këti transformimi dhe fal këti programi dhe këti projekt. Dhe shuma që përmëndi Ministri Mbrojtjes, 1 miliard e kusur lek të reja, shuma që përmëndi Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies, për projekte sociale. Janë para që janë në dispozicion si rezultat i rritjes të mundësive tona për të mbështetur procesin e ndryshimit, por është e pa imagjinueshme që të mos absorbohen kur nevojat në të gjitha bashkitë tuaja janë shumë më të mëdha se ato që ne mund të mbulojmë ende me këto shuma.
Kjo është e pa imagjinueshme. Po ç'a merrni ju? Se kuptoj. Nuk arrit dot ta kuptoj. Po shikoja këtu përpara se sa të vija disa dhëna, dhe është e pa kuptueshme që disbursimi i fondeve të fondit social, ku fondi social qendror ka një kontribut të rëndësishëm në dispozicion të çdo bashkie, është qesharak në disa bashki që teorikisht nuk mundet dot të jenë mbrapa tjerëve, sepse kanë situata, sidomos në zonat periferike dhe rurale, shumë të agravuara se sa bashki që janë më qendrore. Pse? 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 Për gratë me fëmijë të vetmuara, për fëmijët autik, për individ të rrezikuar në aspektin social etj., të kemi fondet dhe mos i vëmë dispozicion? Po pse? Ndërkohë shikon bashki si Kamza që realizon 100% buxhetin. 100%. Dhe në qovë se unë tani do bëj gabimin që të lë fjallën Rakipit të thotë dua më shumë, sepse mund të shpenzoj më shumë. Kamza, një bashki që ishte modeli i anti-shërbimit social edhe qatë donë ju, dhe që sot e merë fondin e vënd dispozicion të komunitetit 100%. E një da gjë, Vora, bashkia e Vorës, në këtë fondin e mbrojtjes civile, ka bërë gjithë punë e durë edhe ka 100% realizim buxhet. Pse duhet që të kemi bashki të tjera, të cilat kanë 3% buxheti, dhe nuk po ja përmend emrin këtu, kam respekt për drejtuesin e bashkisë, nuk është Durrësi, se Durrësi nuk duhet ma prekni, po 3%? Ndërkohë që bashkia e Shkodrës 95%. Tani pse bashkia e Shkodrës është 95%? Ndërkohë që unë besoj që në bashkinë e Vaudejës ka më shumë probleme, ka më shumë nevojë. Më besoj. Dhe bashkia e Vaudejës është 55%. Janë kontradikta në shifra, të cilat flasin vetëm për një gjë. Aty ku ka vëmendje, ku ka përqendrim, ku ka kujdes dhe ku ka organizim, këto fonde nuk mjaftojnë. Aty ku janë këto fonde teprojnë. Dhe në fund, digjen. Si mund t'i jenë një kokër legu të vetme që duhet t'ja japim personave nevojë. Tema tjetër që është shumë e rëndësishme janë legalizimet. Tani, kemi bërë gjithë ato shkëmbime. Kur bëm takimin e historik të Lezhës, të Shkodrës, po. Të Shkodrës, e me që Shkodrën e mori Partia Socialiste, e mblodhëm gjithë partinë e punës këtu, edhe ishte historik se erdhen dhe demokratët punëtorë.
një nga pikat kryesore ishte na jepni akses tek legalizime. Apo jo. Dhe tani kemi shtruar të gjithë rrugën për aksesin te legalizime. Në mënyrë që njerëzit të kenë bashkinë në krah dhe procesit bëhet shumë më i lehtë, shumë më pak i penguar nga kërkesa detyrimisht e madhe e kadastrës e tjerë e tjerë. Tani çfarë presim ne që ta përshpejtojmë të procesin? Nuk dua të bëj këtu prap një pasqyrë shifrash, se dhe këtu është e njëjta gjë. Dhe nuk dua këtu prap të përmend emra, sepse një nga kryetarët më të zëshëm të bashkive, që thoshte duhet ta marri bashkia pjesën përgjegjësisë, ka një nga nivelet më të ulta të rezultatit. Ndërkohë, bashkia më e suksesshme, pa diskutim fare, me tërmeti, bashkia Shijakut, është bashkia absolutisht model për gjithë procesin e legalizimit. Tani, unë nuk po them të arrini Shijakun, se nuk e arrini do. Në këtë pikë nuk e arrini dot, Rakip ti bën shumë gjëra, po Shijakun nuk e arrini dot, nuk e di pse, nuk e kuptoj çfarë ndodh në bashkinë e Shijakut, që ka një shpejtësi dhe një paraqitje të gjithë procesit dhe të gjithë dokumentit të kujdo personi. Unë besoj që është kontakti i drejt për drejt, i shpejt me çdo lloj banori, në çdo lloj cepit Shijaku. Unë këtë shumë besoj. Po nuk po them të arrini bashkitë në Shijaku. Po, për t'ju afruar deri në pikën që të paktën të luftoni për vëndën e dytë, mund t'a bëni këtë. Mund t'a bëni këtë gjë. Apo jo, Gjakovë? Dhe një vëndë e dytë, Shijaku s'ka asë liqen, dedin e ka largë, në basë të këto janë arsyet që nga që nuk ka liqen, nuk ka ded, nuk shpërqëndrohet shumë për fokusohet aty, se ju keni dhe ato hapsirat turistike, por për te i shakas që në këtë rast është më shumë se gjysmat vërtetës, realisht tek legalizimet duhet shumë fokus. Nuk ka justifikim. Nuk ka justifikim. Këto janë temat për cilat dëshirohet tisha i pranishëm, dhe në mbyllje është një plagë. Kjo tani nuk është temë, është plagë. Që ka të bëj me nivelin shumë të ullët të ndërveprimit dhe të përgjigjes ndaj qytetarëve, dhe këtu në këtë pikë është shumë e përgjithshme. Kjo mund të them që ka në i fenomen këtu që bënë. Në platformën e bashkëqeverisjes. Platformën e bashkëqeverisjes është krijuar për t'ju ardhur në ndim të gjithë qytetarve që pa pasur nevoj të shkojnë lartë e poshtë të kërkojnë, direkt t'a qojnë në maj ankesën. Dhe pastaj nga maja, gjithë rjeti i koordinatorit bashkëqeverisjes futet në sisteme dhe gjenë përgjigjen e durë për qytetarin, dhe nga përgjigja bëjë dhe analiza pse nuk është dhënë përgjigja, nëse arsyeja që përgjigja së është dhënë është e qëllimshme, me në masa, nëse jo, shikohet çfarë duhet rregullohet në aspektin e procedurës. Tani, pse nuk ka asnjë bashki që platformën e bashkëqeverisjes ta ketë ekselente, dhe që çdo qytetari që drejtohet tek platforma e bashkëqeverisjes t'i japë përgjigje. Çfarë kushton kjo? Ndërkohë që është në një farë mënyre bota përmbys, sepse qeveria qendrore, ministrit, i japin përgjigje në kohë reale të gjithë qytetarëve që ankohen, ndërkohë që shtëpia
e përbashkët dhe qytetit është bashkia. Apo jo, se në fushat e kam dëgjuar nga shumë për jush, me jep një qelsa dhe shpis tuaj, dhe dera e shpis do jetë e hapur për ju 24 orë. Unë do jem zëri juaj, dhe ju madje s'keni nevojë të flisni fare, se unë do ju kuptoj në sy që ç'a nevojë keni. Mirë po, ata flasin, qojnë ankesat, vinë tek platforma e madhe, transferohen me një herë tek bashkit, edhe është sikur hedh shishe në det nga ato që hidhnin letrat e amanetet e fundit, para se të mbyteshin anijet dhe ta gjej kush ta gjej. Lutem shumë, këtë gjë duhet ta shikoni me mendje, sepse nuk ka kosto, e para, por ka një përfitim shumë të madh moral. Një përfitim shumë të madh moral, sepse me përkujdesin e drejt për drejt të kryetarit bashkisë, vjen lëvizje ajo pjesë e administratës që nuk ka lëvizur, shërbehet qytetari, dhe mbahet me atë qytetar, ka votuar, s'ka votuar, aty s'ka rëndësi, betimi që unë jam zëri yt, kjo është shtëpia jote, 24 orë, ti si je këtu, po jam unë këtu për ty, dhe ndërkohë, korrigjohen gjërat aty, pse nuk shkoj përgjigje. Dhe është puna, rutinë që duhet të ketë çdo bashki, nuk është një ekstra. Emergjencat në këto kushte për të rritur kapacitetet, për të rritur efikasitetin, janë diçka që do kërkoj trajnim, stërvitje, etjere, etjere, një sistem të ri, dhe këtë jemi duke e bërë, okej. Okay. Aplikimi për projektet e fondit social, kërkon dhe aji pjesën e vetë. Po kjo, kjo të kërkon tjetëri një copë letër, dhe zgjend do të arsyen pse letra nuk i vjen. Kjo është e pa falshme. Këto ishin ato që dojë të theksoja, nuk hedhi poshtë absolutisht punën, dhe këtë nuk e them tani për zbukurime, por realisht punën, e të gjithve ju, në shumë aspekte, pa përjashtim, nuk besoj se mbështetja jonë ka ardhur në rënje, po ka ardhur vetëm në rritje, e di që të gjithë ka nevojë për më shumë mbështetje, po ju lutem të paktën atë mbështetje që e kemi në dispozicion ta shfrytëzoj maksimalisht. Çfarë mund të bëjmë më tepër? Do përpiqemi ta bëjmë, duke rritur mundësit. Por jo të mos shfrytëzojmë mundësit që kemi që t'ju shërbejmë njerëzve më mirë. Që nga gjërat më bazike dhe të gjërat që në dukje mund të jenë komplikuara, po që gjejnë zgjidhje. Dhe tek platforma që u prezantua, jeni të lutur që të jeni aktiv, sepse na jep mundësi të kemi komunikim të vazhdueshëm dhe na jep mundësi të kuptojmë dhe të mësojmë më shumë për shumë çka. Qoftë për të kuptuar se ku një gjë funksionon më mirë dhe si mund të transferohet kjo eksperiencë në dikush tjetër, ajo rasti i Gjirokastrës dhe Libovës është një rast për të dëgjuar me kujdes, sepse ka kudo në realitetet e territorit Shqipërisë mundësi që shpit për të moshuarit të projektohen dhe të shfrytëzohen bashkarisht. Ka pika midis dy bashkive ose pika që janë afër tre bashkive dhe kjo mund të bëhet ashtu si kundër edhe në aspektin e emergjencave, edhe në aspektin e të gjitha proceseve tjera, ndërveprimet janë të domosdoshme dhe mund të intensifikohen.
këto ishin fjalët e mia. Në qovë se dikush, me siguri ka dikush diçka për të thënë, bujrëm jeni të ludur të thoni, në qovë se ka gjërat, se tani e keni ardhur nga të katra anën, në qovë se ka gjërat që nuk kanë lidhje me këto tema, po kanë, janë të rëndësishme për ju, bujrëm për sëri. Po, Partia e Punës. Mjevi një mërëfën. Përshëndetje të të ndëruar kolegë. Unë në gjoha me vëmendje gjitha shqetësimet. Në takimin e parë që këna bënë Shkodër, unë du me prekë, du me falenderu, po një falenderim bio, sepse vekmeja që është bërë për të një mu ato zona rurale si këna në me shumë vështërsi, për me shtu një dhomë apo me bo një nërtim të ri, ka thjeshtu totalisht procedurën. Dhe unë për një muaj kam arrit me pas deri 20 kërkesa. Dhe këto janë edhe nga imigracioni, të cilët janë të interesum me ardhë me nërtu në prënët e tyre, dhe kjo janë i falenderim shumë i përzemërt. Edhe për pagat, pse jo, të cilat u realizu, ishna skeptik se nështë nuk ka buxhetin edhe nuk është e mundshme, po mendoj që edhe kjo ka qenë një fal këti takimi, kurse saj përket emergjensave dhe unë si bashki nuk kam pas si vjetë raste shumë, po rastet unë nuk mendoj që eliminohen nga infrastruktura, nga mjetët, vullnetarët dhe sistemi i parë i ndalimit ose i parandalimit është shumë i rëndësishëm. Dhe falë këti sistemi që kënë organizu në bashkinë e fusharësit, si vjetë nuk kënë pas asë një vatër që ka agravu mbi një hektarë. Faleminderit. Falenderoj edhe e para unë besoj që nuk është e tepërt që përësisht se nga të gjonë gjithë dynjaja, t'ju them që ju lutem shumë. Ajo që kemi bërë për pjesën e atyre lejeve të lehta, për i shujmë, që nuk janë krijime volume shtreja, që nuk janë infrastruktura banimit të mëdha, po që janë nevoja imediate të qytetarëve që jetojnë sidomos zona rurale dhe që duan të bëjnë çdo një dhomë të rregullojnë çatinë e tyre etj. Shumë pozitive. Por ndihma juaj për të identifikuar dhe për të neutralizuar çdo lloj punonjësi policia që ju shfaqet në për avli qytetarëve që familjeve që jetojnë në fshat është shumë e çmuar. Sepse fatkeqësisht ky fenomen ka ardhur duke u zvogëluar, po është problem. Akoma është problem. Që ju shkojnë për një avli dhe ju rinë te koka dhe kuptohet pse. Jo e ke lejen, jo se ke lejen, jo të vërgjë. Janë në mënyrë të përsëritur, të informuar, të lutur punojës të policisë për mes gjithë drejtuzve në gjithë të vite, që të mos e shikojnë luftën me ndërtimet paleje të këriparimet e vogla dhe të shtesat brënda pronës për nevoja jo biznesi. Mirë po,
dilte gjithmonë, jo po si ta interpretojmë ligjin, se tani që kemi bërë këtë, edhe që ka dhënë rezultate, duhet të japi shumë të rezultate, është shumë e rëndësishme që çdo lloj sinjali që ju merrni për këtë, ta ndani me ne, ta ndani me ministrin, ta ndani me ministrin e brëndshëm, sepse ne duam ta ndalojmë totalisht të fenomen. E dyta, tani ne pagat kishin vendosur që t'i rrisnim pak më vonë për bashkitë, po duke qënë se kërkesa erdi nga, dhe nuk po bëjë shaka fare, po kërkesa erdi nga partia e punës, ku jemi të gjithë bashkë, atëre është dhe merita ju i kjo. Dhe nuk po e zgjas që them që kur ne pim fjallën e mbajmë, se pasaj hymë në teritore tjera që në ndajt partia punës në dyshë dhe këtë nuk dumë. Bol kemi partit nda me në dyshë, në tresh, në katësh, këtë partin e punës e dumë njësh, socialist, demokrat, këtu jemi për punë. Ajo që the për sistemin është absolutisht aja, dhe prandaj unë e përmënda sistemi italian. Për arsyet punës, gjëra që asë kam pasur nga didi dhe asë kam pasur pëse didi, i kam mësuar dhe në kohën kur ne në rafat kësia e tërmetit, e kam studiuar nga shumë afër sistemi italian. Është në radhë par njeriu dhe është në radhë par rrjeti i funksionarve dhe i vullnetarve. Në 100%. Nëse, dhe unë e besoj në 100% që në bashkinë e Pukës mund të kishit pasur më shumë zjarë, se zjarë e kanë rënë, por kanë pas shtrirje, mund të kishit pasur shtrirje më të gjërë, nëse do kishit, nuk do kishit sistem. Dhe prandaj po e rikthehem për të thënë, ju lutem shumë, kuptoni një gjë, ne nuk evitojmë dot të paevitueshmen. Kur vjen puna, tek zjarë. Është e pamundur, nuk e bën dot asnjëri, askush. Për para pak ditësh, quam forca në Greqi, ato forca që ne kemi, për të ndihmuar në një situatë katastrofike. Nuk e pa evitueshmja, nuk e evitohet. Por ama, është po kaq e vërtet që jo e gjithë njolla e hirit që kryon një zjarë, është e pa evitueshme. Perimetri mund të zvoglohet pikërisht sepse është sistemi. Dhe vatra të caktuara mund të mos kthehen në vatra problematike pikërisht pse është sistemi i sinjalizimit, i vendosjes mirë në lëvizje etj. Etj. Kjo është. Dhe e fundit që kam me që folim tani për Pukën, dhe me që jemi këtu, kemi folë dhe për një temë tjetër. Dhe shumë shpejt, besoj gjatë ti muaj, ne do prezentojmë ato që kemi quajtur paketa e maleve. Është një program komplet i ri për të mbështetur të gjithë ata që janë jashtë dhe që duan ndihmë për të investuar në shtëpitë e tyre, për të kthyer në sipërmarrje biznesi turistik. Kur them jashtë, ata që janë emigracion, apo ata që janë në Tiranë, edhe kanë një pasuri atje. Është një paketë, unë besoj, pozitive, sepse kemi punu gjatë që mos jetë një gjë si tush pak, po është goxha e domethënëse, dhe pa tjetër që është i paket që duhet të përdorni ju, në kuptimin që duhet të shfrytëzoni për të inkurajuar më shumë edhe për t'i dhënë më shumë, si tush shtys, atyre që e kanë me dy mendje. Në theth me Benetin, më takuar një djalë që
me biznesin në theth, mban ndimon me lek, motrën dhe vllajin që punojnë në Itali. Ai bën biznes atë. Ata punojnë në Itali, nuk janë pa punë. Nuk ju del. Dhe thoshte, ju them për hajdeni më më theth. Hajdeni këtu, sepse kemi mundësi të zgjerohemi, unë kam nevoj për, na vjen zorë, se do dukemi si dështak. Është konkret personi, është konkret e familja, tjerë, tjerë. Dhe ka të tjerë që nuk ju vjen zorë se do duken si dështak, po nuk i besojnë gjërat, mund të thonë që jo po bëhet, jo po s'bëhet, dhe prandaj shumë e rëndësishme që paketën e maleve ta përdorin si instrument kryetarët e bashkive, sepse i kanë kontaktin më direkt dhe kanë mundësi që të keni komunikim që është më nxitës. Kështu që këto janë të rejat nga fronti im. Bashkëpunimi jonë do jetë më i fortë dhe më i suksesshëm, pa diskutim. Kani merak shqetësim tjetër, përveç tërmetit që... Po. Përshëndetje, zotë kryeministër, përshëndetje të kolegë. Në lidhje me legalizimet, kështë një diçka, dihet bashkia pushtetës është 100% të zonë mbrojtur, edhe po shikoj në këtë proces legalizimesh mungon diçka, dhe më thënë. Gjithë banesët të cilët ndodhen jashtë, asaj vijës verë, që themi, edhe, por janë ndërtuar në pronat e veta, pa leje. Janë futur për legalizim, janë përjashtuar nga këtë proces. Kam vajtur, kam bërë disa takime, qofte edhe me ASHK-n, me profesorët e ASHK-s, qofte edhe me ministrin, dhe më thënë, në lidhje me këtë punë, edhe duhet që pa tjetër për çdo rast, ministria të shprehë, pavarësisht se janë ndërtuar në pronat e tyre, të shprehet që legalizohet ose nuk legalizohet. Dhe fjalën që kam marrë mbrapa ka thënë që nuk ka bazë ligjore që ne të themi që kjo ndërtesë të legalizohet. Këtu është një ngërç që këto nuk ecin më, nuk legalizohen. Domethënë ka ngelur aty në vendin rom. Matjet janë bërë faktikisht nga SHK-ja, verifikimi banes për banes, dhe është një numër shumë i madh. Për neve, për nëse 40 janë në bashkinë tonë ata që janë brenda vjesë së verdhë, 200 janë jashtë vjesë verdhë, banesa, në pronën e tyre. Tani, base drejtoria e ASHK-s mund të thotë në një gjë, po nga eksperienca dhe nga çfarë bëm me thethin, po dhe nga çfarë po bëjmë me bashkinë e Imarës, s'pari njerë duhet bërë një ndarje shumë e qartë midis kujt ka qënë aty prej kohësh dhe kujt ka ardhur dhe ka ndërtuar aty në shkelje të ligjit zonën mbrojtur. Është e pa imaginushme për mua që ata që i kam pasur aty shpite katra gjyshërve, nuk kanë akoma hipotekën, në thetë për shumë tani procesi në pjesën më të madhe është mbyllur në njërë në zonën që ne uzotuam, tani është dhe zona tjetër që po mërëmi, dhe ku ata janë destinacion turistik europian, është edhe si mundet, është zonë mbrojtur, po pas të është zonë mbrojtur, aty ka jetuar në breza familja. Zonë mbrojtur nuk do thot që është vetëm për ujqit edhe për kaprojt. Ata që kanë qënë aty, ata kanë dhe... Pjesa tjetër është më problematike, pse? Sepse... Jo sepse shpit e ndërtuar a rishtas rezikohen si pronë, dhe se do vi dita në herë që do ishen gjitha. Por sepse duhet gjetur një mënyra se si të balancohet midis mundësis që jep sigurin për investimin që ka bërë,
por dhe mundësisë që në një brez tjetër, se s'flasim as për vitin tjetër, as për 5 vitet, 10 vitet, kur Shqipëria të ketë shumë më tepër fuqi, të pastroj pikat caktuar në zonat e mbrojtura që rrisin kapacitetin e vetë ekonomik, pikërisht për shkak se ajo është një zonë mbrojtur e tjerë, duke ju dhënë mundësi të gjithë dyre njerëzve që të marrin shpinë e të gjitha në një pikë tjetër. Pra, këtu është pak problem. Sepse për fat të keq, për para sa ne të bërim frenim të konsiderueshëm, jo të plot, i plot së është do të asë njëherë, po është ndërtuar shumë dhe keq dhe dëmshëm, në shumë zona. Dhe nga ana tjetër, nuk duhet të harojmë faktin që ne kemi bërë një zgjerim të territorit zonave mbrojtura të Shqipërisë. Pra sot Shqipëria ka pothuajse 25% të territorit vetë zonë mbrojtur. Jemi mbi mesataren europiane. Dhe kjo detyrimisht ka futur brenda edhe të tjerë që nuk kanë qenë aty. Për këtë nuk e kemi akoma përgjigjen e sakt se si të garantojmë interesin e çdo kujt që ka shtëpi aty, por dhe të mos i presim rrugën në të ardhmen shtetit shqiptar, kur do jetë më i fuqishëm se sot, do jetë pa tjetër se këtë do bëjmë ne, pastaj tjerë do bëjmë tjera të zonat mbrojtura, antarë në Bashkimin Evropian, dhe detyrimet në lidhje me këto historit e klimës e të natyres e tjere tjere, vetëm do shtohen. Kjo është paka shumë përgjigja që kam unë. Dikush tjetër ka në një merak jashtë teme? Po, jepe pak... Kryetari i Bashkisë Mirëditës. Së pari faleminderit. Normalisht që pjesa më e madhe atyre që folëm janë pjese përditshmërisë tonë të punës si të qeverisë, të bashkive, por unë duhet ngrenë një shqetësim që është jashtë teme ndoshta. Dhe duke qenë se qytetarët po ndjekin takimin, kam qindra mesazhe që më vijnë për pjesën e tërmetit që është koma akoma s'është mbyllë. Unë kam mbi 100 familje që akoma nuk janë konsideruar nga ndërtimi i banesave të tyre, për cilat në fakt e kemi biseduar që edhe bonusi që rrasë është ndërprej për ta. Nuk e di se si do vej puna tyre, tani që fillon edhe dimri. Kjo është shqetësim që është emergjant. Nëse unë nuk jam gabim, bëhet fjalë për të dëmtuar nga tërmeti 2019-ës. Exact. Falendire. Jam i qartë për këtë, por lidur me atë, nuk kemi vetëm raste me redizë, kemi pas 2-3 raste, dhe ato raste qartësisht i kemi lënë në përgjegjësinë e bashkive për të krijuar kushte strehimi sociale. Pra nuk kanë qënë asë njëherë në një plan të marë për sipër nga qeveria qëndrore, si që bë planin madhi të rmetit të mërshëm. Ky është realiteti. Tani, thënë kjo, pa tjetër që duhet bëjmë i diskutim se si mund të ndihmojmë ne pjesërisht bashkin që të filloj të ketë një projekt strehimi social duke qënë aty, duke i ditë eksaktësisht kush realisht është i dëmtuar nga tërmeti, kush realisht është në nevojë, etj. Dhe në pamundësi për gjetë një akomodim të vetin dhe për gjetë një zgjidhje. Do të përpiqemi të gjejmë një mundësi. Se nuk duhet të them gjëra që pastaj rezultojnë të pamundura, kështu që realiste është që të bëjmë një diskutim si ne mund ndërtojmë, bëjmë një
projekt për bashkët, dhe që në kontribut mund t'japim që kjo të bëhet një punë që të zgjidhë problemin atyre njerëzve. Tjetër, ka ndonjë shqetësim? Bashkia e fusharësit ka ardhur. Po mi pse të mund gjithmonë mendoj që ti je i Pukës? Si është puna e një individi të spikatur. Ka i bashkit vogël, ti mendon gjithmonë që ai e ka bashkinë e madhe dhe jo ai tjetri që ka në krah që nuk është i spikatur sa ky i pari. Kështu që ndjes, po unë gjithmonë mendoj që ti je i bashkisë Pukës. Megjithëse me që doli emri, se me ta tjere takohi më shpeshu, juve më sulem pa... Falemderit, zote i kryeministër, ju përshëndes edhe juve kolegëve të mi. Unë jam kryetari i bashkisë Pukë. Për ndime e ditë të shqe. Gjithmonë me hilën të fusharësit, me sjenë se Pukë është një dhe në jemi të ndamë në dy bashki. Shiko, gjithë... Gjithmonë mundohet me marë, me ba fusharësit në qenër. Por, kuptohet, ka ngell dhe ja e vjetra, Puka është. Shiko, në qofse po të ndahet në 50 bashki. Në qofse do ta hapi, hila këtë temë me një tentativë për referendum, un ç'a lidhesh kam atje do të them fusharzin. Por duhet me shpall hilën kryetar të përjetshëm. Patjetër, patjetër. Se po iku po iku hila e tjetrit do duket pra fusharzi sikur është xhep fallco. Un ju falenderoj tanë kjo proces që ju ba që në fillim dhe me Ministrin e Shtetit, rezulton në fund që ishte diçka shumë pozitive, edhe për, jo për pagat, por edhe për mënyrën se si u qas me legalizimit, me ato planet e menaxhimit, me mënyrën edhe këtë portalin e bashkëqeverisës, që është një vlerë edhe për ne, edhe për banorët, edhe për problematika që janë apo na duhet ne për me i zgjidh me qytetarët. Unë, me të vërtet, jam një vit e gjysë në mandatin si kryet bashkiak. Do të dalë pak jashtë temës, sepse për këta jina shumë okej. Okay. Jam në bashki që konkuroj me projekte, domosdoshme, sepse është detyra jonë, me i shërbyjë gjithë qytetari. Kam një vit e gjysë që nuk gjej asnjë lloj mundësie, zero investim janë në bashkinë e Pukës. E sigurt. E sigurt. Kuptohet në fushën e bujqësisë, s'pa lëmë atë të rrugës, sepse rrugë dojnë në gjithë, nështë edhe fondët, por bujqësia është aja që ne në lidhë me atë aksesin që ne dona që Puka tjetë turistike. Edhe turistike pa një bujësi zhvillume, tu pas ato kanalet vadice që i njëmojnë fërmërt, nuk mund tjetë me bëhat i turizm që nërushëm. Ushqimet bio, kuptohet që i gjanë në të zona, por ata dojnë një mështetje. Unë edhe pak para do ditëve bëm një panajirë aty në Pukë, ishe shumë një organizumë, shumë mirë dhe me ato organizatat edhe ishin edhe profesorët e Ministrisë Bujqësisë, jo në rang ministri, sepse kishte probleme të tjera, erdhën dy drejtora, ata morën iniciativa, aty duhet në Pukë kërkohet që të jetë një qendër që nuk ekziston, është për trajtimin e këtyre fermerëve, duhet për bazë mujtën, shitjen e produkteve këtyre bio. Pra, do të thotë që edhe ajo jo famshmja, por Puka është e bukur sepse është investuar kohët e fundit në infrastrukturë, tre linje urbane, por unë kam qytet i Pukës ka 11 bloqe pallatesh që janë në shemje sipër. Edhe infrastruktura për rreth shumë e amortizuar.
Po të shifet, unë kam konkuru me atë e fondi shqiptare i zhvillimit, por nuk e kam gjemsejnë, në thua që puka ka marrat pjesën e vetë, nuk e di, unë kërkoj mësejtje. Ka baj një shakak e i herë me kryetarin e bashkisë Shkodër, i kam thënë që na kina kry plaka atje, kurse ne i na prestë. Kështë që ne mështetin e dojmë, pukën dëna me vizitu, edhe me bëa turistike jo për Rogdotën, si kryetar bashkije, por për gjithë shqiptarët edhe manej. Të falenderojmë. Të falenderojmë. Dhe edhe më falni për edhe më zgjatin. Më dole vetë në shtek, të nxora unë në shtek. Tani, personalisht ty, po flasim e ti se partinë e punës nuk flasim e ju, Hilës, kryetarit bashkisë Mirëditës, ju kam thënë, bëhuni ju promotor të iniciativave të përbashkëta, me fermerët, bëni projektin e qëndrës së ngrumbullimit të produkteve që keni atje, krijoni një kompani bashkia me fermerët, me një kapital sa ta keni ju të mundur, dhe më sillni projektin dhe ne do t'ju mbështesim me fondin e garancisë sovrane për bujqësinë që juve të ndërtoni qendrën e para. Mbledhja historike e Shkodrës sa kohë bë? Sa kohë? 7 muaj. Unë nuk e kam një projekt për ta mbështetur pukën se ta kam kërkuar. E dyta, ju kam thënë kjo vlen për gjithë, dhe është habitshme që nuk ka projekte të tilla akoma. Ju kam thënë, çdo lloj pozicioni ushtarak që keni në për territor, se keni aty herë parte, dhe që nuk është pjesë, nuk është domethënë një vend ku ka raketa, si që kemi në Tepelen, për shumë, avion, luftarak, si që kemi në Përmet, ose të tjera materialet rënda, merëni, bëni projektin dhe kryoni agroturizm ku bashkia tjetë pjesë me partner lokal atje, ose me shumë nga ta investitorë që potencial që juve, zona ju i ka këtu në Tiranë, edhe janë të listumë si oligarke, ku dihun se si i quin, po dhe nga ta që janë jashtë. Nuk kam shenjë që ka ardhë një projekt tjetër. Edhe e fundit, problemi që ke ti me fasadat, e ke me Hilën, nuk e ke me mu. Sepse fusharzi thot, puka ka marrë shumë. Ta shti është koha të marrim ne. Me gjitha të, lajmi që po t'japë është që një projekt për këto, për të vazhdua të projektin, nuk e di se sa i madhë, po një projekt që është e fondit zhvillimit, është në listë, në listën aktuale. Kështu që kur të konfirmohet plotësisht se kam pa vetë, do ta marrësh lajmin edhe do filloj puna atje. Më dole vetë në shtek, faleminderit që më dole tani, rëndësi ka që u vrave i gëzuar. Shumë faleminderit gjithë.